Është pamundur mos t'i hasësh në çdo cep rruge, institucione, apo edhe streha të ndryshme. Bëhet fjalë për njerëzit e ndacak, ata që të vetmen mënyrë mbijetese e sigurojnë nëpërmjet lypjes. E ndërkohë, për ironi të fatit, këto pamje që shihni i përkasin strehës së artit pamor në Durrës. Prandaj, mëngjesin e sotëm gjetëm strehim disa të pastre, kryesisht fëmijë. Shumë të rinj kërkojnë me të drejtë të plotësohen kërkesat e tyre, ndërsa për këtë kategori ka vetëm një të tillë, strehimi. Më shumë vëmendje e më tepër investim do të kishte zgjidhur një herë mirë këtë problem kaq të mpret të ditëve të sotme. Pyetja që ngrihet natyrshëm është kjo: ku shkojnë vallë fondet, investimet të cilat adresohen në emër të kësaj kategorie, por asnjëherë në të mirë të tyre? Çdo ditë është e tillë për ta, i sheh kudo nëpër rrugët e Durrësit. Edhe pse gjërësisht është folur për masat paraprake, për riabilitimin dhe strehimin e tyre, betejë me këtë dukuri duket se do të jetë gjatë dhe tejet e vështirë. Shumë fëmijë, të cilët kryesisht i përkasin komunitetit rom, shkojnë lokal më lokal, duke shtrirë duart përpara çdo njërit për lëmosh. Megjithatë, edhe pse vendi i këtyre fëmijëve është shkolla, ambienti i familjes, si dhe shtëpitë për përkujdesje, prapse prap ata i gjen në rrugë. Në qendrat për punë dhe politika sociale në Durrës, theksojnë se këta fëmijë të shoqëruar në shumë raste edhe nga pjesëtar të tjerë të familjes, nuk janë të gjithë banorë të qytetit të Durrësit. Pjesa më e madhe e tyre sillen në mënyrë të organizuar nga grupe të caktuara, të cilët mjerisht detyrohen që të lypin në rrugëve të qytetit. Pamjet e sjella sot i përkasin një ditë me motë të keq, e për këtë arsye këta endacak ishe bashk, por në ditë me kohë të mirë janë në çdo cep të qytetit, duke siguruar bukën e gojës. Një realitet i trisht, për të cilin, nëse do të punohej me seriozitet, do të kishte marrë fund një herë mirë.